Është ky një tjetër moment I mirëmëngjesit të nderuar televizionistë. Do të lidhemi me Danimarkën. Atje kemi një yll në ngritje dhe është Annella Zarina. Përshëndetemi më një herë me të. Annella, mirëmëngjesi, përshëndetje nga studio nga Prishtina. Mirëmëngjesi nga Prishtina, Annella. Mirëmëngjesi. Faleminderit që je zgjuarët për neve dhe për shikuesit tan sot. Edhe po më mor moment sa herët je zgjuar, derisa je bër gati kështu edhe po dukesh kështu në këtë formë kaq bukur. Sonja, 2 orë më herët. 6:15. 6:15, jo, jo, dha. Pse? Qen ke shpejt. Jo, më herë dish. Qen ke super shpejt. Unë thua kam punë. Jam su që kam përshtypjen prej koncerteve. Se në koncerte duhet shpejt të shpejt. Po. Kjo të ndihmon. Po. Fakt, Arget, kemi shumë pak intervista me shqiptarët prej Danimarkës, për shembull. Ka një komunitet të shqiptarëve atje, po nuk e di shumë rrallë I kemi prezent në për, si me thonë, emisionet tonë. Kështu që shumë mirë që flasim me Anelën edhe për faktin që je një yll që po ngritet, apo jo, në skenën muzikore. Po mundona. Jo që po mundohesh, po shkon me hapa shumë të shpejt dhe shumë të sigur nga jo që pam edhe në për intervista, por edhe nga paraqitjet e tua skenike. Anela, si e ke nis këtë rrugë? Tregom, sepse edhe shikusit janë të interesuar me ditë. Vajzat shqiptare gjithmonë mire më mirë në skenën ndërkombëtare muzikore. Edhe ti, aty do t'jesh te Rita, te Dua, te Bebe Regja, te këto emra që po na bëjnë krenar. Kërësoj. Që ke bëllë dhe më të më kërëgjë, kam qenë 9 veqare, kam pas andrën e madhe dhe më të më bo operiste në fillim. Apo? Edhe kam fillu ka të dalë në për muzikë, mami e babi jonë konë shumë, dhe do më bo për në kërë, dhe është më shkodu. Edhe më thonë, ja kam fillu në konservatorën të muzike, të marë me muzikë, dhe më thonë, me, që më thonë, me njofë gjuhën e muzikës. E ka dalë, ja, në basi shkollës që e kam kryu, ja kam në shku në Amerikë, e aty ja kam të bashkëpunu me do kësine producenter, edhe një producente kam Thomas Poyla, kemi fillu të dhe muzikë. Ka dalë, ju kam një botës, botës shumë mirë për në muzikën. Perfekt. Në fakt, edhe mandej, nuk të kara keqë që I kënë dëgju prinda, po? Që je shkollu për muzikë, një këngëtar e shkolluar, mandej, ajo shkolla vishtë ka shërbju shumë a shumë në këtë karjerën tënde. Dhe më thonë, më me thonë që më ka jebë dhe më thonë gjuhen edhe respektin dhe njerëzve dhe më thonë ku shkojnë studio, nuk jam një feme që nuk I di gjanat, apo nuk kom pas nevoj për më bo artiste e madhe, nuk në bo shkollën. Ta që më me thonë, apo më ma gjëfona mirë me pas në shkollën, apo për më bo artiste dush me pas X Factor, that's the thing. Cila është rryma muzikore që ty të flenë më shumë dhe që Po e praktikon, tashti, Anela. Pop, music... Pop, jazz, a? Jazz. Rima muzikore, pop, jazz... Paj, fërgjët e mi, kërë ndivën muzikën të një, me thonë që është pop, jazz, me thonë electro, swing. Apo, për mu është pop with a twist of jazz. Apo, kong të reja, unë me njështë 7 janarë, dhe të qesë një kong të rej. Aja, kong jazz. Kjo, sorry, është në kong... K-pop, dhe më thonë nuk ka asë pak jazz në këtë kong, edhe më thonë për më do në pak ma shumë pop muzikë në bo, për moment. Se stili, më te për të hip-hopi, ose kjo R&B music, dhe më thënë stili ytë në dukje. Dhe më thonë, s'ka një dhe që a thu ti, Alkjeta ta e vlerësimin edhe ti rri aty. Jo, unë jam vetëm mendimin tim, kështë duke ka së pop R&B aty dikun, por edhe hip-hop, edhe jazz, edhe... Aha, po. Do me thënë, e kompletuar si artiste. Ajo që unë e pashtë prej këngëve tua, Anela, është që ti e bën muziken për qef, do me thënë, nuk është që e ke, si me thënë, këtë komerciale në plan të parë. E bën muziken për qef, ma ndej, kush e dëgjën e dëgjën? A ke këtë përshtypje? Këtë, si me thënë, apo punon kështu se përshtypje? Unë e gjithë më kom thënë që, do me thënë, muziken që bëja sikur veshën, që kom qef me veshën, Në më thonë që shëmë në moment, apo gjithë mund e kom pasë, në më thonë, vërësën kënë të orë, kemi, në më thonë, kom kënu shumë gjithë, në më thonë, Shirley Bassey, Ethel James, kërësë kom këtare, në më thonë, kom pasë, kom dufë një njëftu. Në më thonë, e kom prej shkollës gjithësin, apo pop muzikën gjithë mund e kom pasë, në jëmë fanë të madhe Dua Lipës, Rita Ora, këto artiste që përë që kallin botën.
Edhe po më gjithë përpota si muzikë, pak më të pa. Po qysh jo, në fakt, Anila, po nga të regon pak diçka për vetën. Ti e një shqiptare që ke lindur në Zvicër, por i rritur dhe ke vazhduar shkollimin në Danimarkë, ku edhe je aktualisht tani. E ke ruajtur gjuhën perfekt, falë familjes po. Që kanë folë Shqip, mami të mënyrë të veçantë. Familja është nga Peja, po jo, nga Dugazini, Peja. Po, nane në babin të gjithë dhe kam nga Peja. Dugazini, jo, komplet, e bukur shumë. Po, po. Po, në vëzhen. A për të më gjenë Kosovë që sa vite, se gjdo herë u kam dosh më shku, vera që dhe kom pas plan më shku, që se më konë 8-9 vite më duket, edhe rëmë koronas mujta mama. A për shala vera, sa për e borë mundësia dhe vi. Do më thonë ti, më rëndësi me majtë shprej, se në mandeja vjen as vjen, tjetër më abjet është. Anela, tregom paka shumë se, kur e lexojmë biografinë tënde, e sheh që je shumë lidhur me shqiptarët, pavarësisht që ti s'pas ke ardhur që 70 vjet në Prishtinë, në Kosovë, edhe je shumë lidhur. Për shembull, kur e ke dëgjuin Vamulën, ke thënë, unë dua të bëhem si Vamula. Tash sot po të pëlqejnë këngëtarët shqiptarë, Dua Lipa, Rita Ora, për shembull, edhe nuk e di, sigurisht e ndëgjon edhe muzikën që krijohet në Kosovë, në Shqipëri. Cila është kjo lidhja jote me shqiptarët? Nana i ka fajt, se nana gjithmonë dhe me thonë, ka thonë, ku dhe qeni në botë gjënë Shqipë, kur mos e harani tradicionës shqiptarë, mos i harani kur. Dhe me thonë, edhe unë edhe jam, dhe me thonë, të një të një tumë një markë, jam shumë edhe daneze, apo dhe me thonë, të me ikë pe gjaku tem, nana gjithmonë ka thonë, dhe me thonë, me full Shqipë edhe mi vëvaj traditën. E që ata, dhe me thonë, edhe për shqiptarë, dhehere kur jam kone, prej se më kone vogël, kur kam kënu në koncerte, janar më kanë, që përton, support, gjithmonë. Halo, që tash për 4 muajve më bërë koncerte, në krej shqiptarë, bo një tavolina të pas ullën, krej shqiptarë gjithmonë vinë, dhe më thonë, më përkrahin. E së më një këthy një shpinden, ata që më, që përton, people that have my back from the beginning. Sigurisht, Duart Trokitjet më të mira i merë gjithmonë prej gjakut tënë, prej popullit tënë, sepse t'japin edhe me shumë zemër për pos tjerave, apo jo. Në dhe një shumë këtë krahëni gjithmonë, më thonë prej se i kom fillu gjithmonë, më kemi të atë finde, më thonë, më jeni kone mu, e që ata dhe më thonë, së të mëj me haru, sloven. Perfekt. Tregona, ku jetash aktualisht në botën e muzikës? Ke menager që menagjojnë koncertet e tua, që menagjojnë karierën tënde në vijim, apo si gjendesh, apo gjithë shka po bëm vetë? Për moment e kam një menager dhe kam një label, apo jam sajnë në Amerikë, apo kam mund të një bodhe vetëm, që kam selfish që dhe qesë dy javë, e qesë në emën temë, dhe më thonë, pa label, pa kërkën, unë e vetë. Se, dhe më thonë, kur një fajnë me tjetër kënë, ata të më në qysh me bërë blana dhe që me bërë. Ku marë, dhe më thonë, vendosin me bërë dhe të kënë, me kom e një gjerën, e kom producentat, e punë të kanë qenë korona, nuk kom pas të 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 dhe danes e shumë të këndë. Vetëm përshkuj kong. Se këtë kanë të vëgjën anullu puna koronën. Normal, je shumë e vlerësuar, Anela, edhe në Danimarka, po jo, bile shumë kush, po të vlerësuar atje si zëri aktualisht ma i mirë në këtë vend, po jo, në Danimarkë, senzacioni i Danimarkës, edhe ke marrë vlerësimet të tila nga shumë ekspert që e njohin shumë muzikën edhe vlerësojnë atë karakteristikën tënde edhe për dukje, po edhe për zërin që e ke krejt të veçantë. Si të bërë me undje kjo? Shumë mirë, apo nuk e ndi vetën halo atje ku du mukët me tjenonën, apo pani më deri shumë këtonëve. Po t'jep motiv, pa diskutim, apo jo, për me vazhdu të utje, për me punu ma shumë. Po, atë në kënë herë kaj, kënë herë stop, oh my god, atë në jam këto në banis të eme, duke shu kong, kër njerës të më përnë për reagojnë që të spon në kënë herë me pështu. Ku janë qëllimet e tua, Anel, sigurisht, për t'i prekur maja të toplistave botërore, nuk diskutohet e farpune? Po. Qëllimet e tua, muzikore, sigurisht, normal. Po. E kam fjallën për qëllimet e tua në karjerë. Deri ku të me shku me këtë karjerën të andë, po. Cilat janë ato së fëllimet? Si që dërboni duhet me duen. Me duen, okej. Si që thashe dhe pak minuta më përpara kur për bisedoni me Agronin, thashe që Anela ka një vlerësim maksimal për duen. E thashe dhe Agronit pak minuta më përpara që Anela kishte një vlerësim maksimal për duen, e donë të shumë Dua Lipën, dhe ja ku është dëshira për të bërë dhe një duet bashkë. Ka të shumë e do? Se jo, oh my god!
Mundemi me intervenu pak. Pe dugagjini. Për shembull, po. Po, ai përcjell, ani është krenare me këto shqiptarët me që jemi te kjo pjesë. Annella, me duan rritën, me këtë tjetër, me bebën, po. Ajo thunë njerëzve që edhe këto janë gjaku tim. Po, duket krejta ne që i njo më bëjnë, ah, oh, qëra, Benela. Në gjithë monë me dhënë, qëra, a petë edhe një kontare. Në më dhënë, kudo që jam, para në mu jam ardhë e Maldive, e të shku aty në aeroportu e në gjulli duen, e të bëjnë njëzë, qëra, së tare. E normal. E ti e ki si, me dhënë, synimin me deportu në karierën ndërkomtara, po jo, e ke këtë qefin, vullnetin, ha? Po besoj po më kupton. Po, no, gjithë monë më ardhë. A është kjo arsye pse këngët i bën anglisht, nuk i ke danisht për shkakun, në gjuhën daneze, i ke anglisht këngë krejt. Për lexues, për dëgjuesin ndërkombëtar, po. Audiencën. Si? Po, më shnoi thoi përgjigjen. Po, do të thonë, presëm ku në vogël kam pasur që të shkruaj gjuhën angleze, më ka rënë më lehtë me shkruaj gjuhën angleze. Nuk kam pas qef me shku në gjuhën daneze, çka. Apo e kam filluar me shku pak danisht edhe çep, apo ma shumë anglisht në vjenë më këllaj, më shkru. Do me thënë, Annella, ti edhe i shkruan tekstet vetë, edhe i bënë edhe kompozimet edhe i këndon vetë, do me thënë një këndë autore, sepse i bënë gjitha vetë. Po, kretë edhe i shkru këngë, i produktë, kipo, dhe praj kretë vetë i vetë. Po, të gjithë. Mrekulli. Ti qenë ke e zoja. Qa tjetër bënë vetë, përveç muzikës? My makeup, hair. Të e në më konë brand, të gjithë brand myself, të vetë i kom total control. Që është problemi jam pak se jam shumë kontrol vetë, në të kamar të vetë i bojë në vëtë të kontrol vetë. E për momentin jam atë të më kontrol me në menedjerin që me mujtë me mujtë nume dhe me mujtë mu pak se nuk po mujtë kritikovat më bu vetë mo. Gjana të shkojnë ma shpejtë për momentin e për të nga pak help. I beson vetës ma shumë se gjithë kuj. Pa, a e respektojnë ata këtë vendim sepse kur je ka shumë kërkuse për diçka edhe për vetën tënde edhe për karierën tënde, pastaj besimi njerëzve për rreth, sepse e din që ti kërkon shumë. Po dorëzohen, tërhiqen. Kërkon shumë dhe për pikëmëri. Besojnë, se e din, dhe më thonë, ju kom të regu herë për herë për herë që po funksionan të kom të qenë mu. Apo nuk do me thonë që njëm betëm unë, krybon, dhe më thonë, dhe më thonë, dhe më thonë, unë ndigjoj edhe njerëz të rreth meje. Apo për momentin, dhe më thonë, prej dhe i qëta që kom bukri gjonat vetë, një botë e shtirë, kushtën shumë gjana, dhe më vetë më mësu. Për që e më në kone, kër i bëj fotët, që shmi bon fotët shumë, që shmi color grade, që shmi bo video klipët, të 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 bëjë edhe në ato. Na, co e thojmë, biber, po në aspektin pozitiv. Mrekulli. Që përzihesh gjithkun. Po, dhe që i bëjnë gjitha gjera vetë. Tregom Annella me që e donë ka shumë kështu, edhe Kosovën, Shqiprinë, këngëtarët, njerëzit e Kosovës, shqiptarët përgjithësi. Po ai dëgjon edhe këngëtarët shqiptarë për shembull që tashmë janë shumë in. Këngëtarët që bëjnë muzikë shqip. Po. Kanë dëgjon edhe sa të çon muzikë. Le të bëna shumë tepër Dafina, Elvana Gjata, këto artiste që i kemi. Wow. Vrata dora për shembull garancë. Era i stresit. Ah, vrata dora, wow. Edhe ata të më bëjnë duhet. Okej, se stili pak që aty. Tepër atëse, për duke t'i vë. Po, interesant. Si? Me stilin, me agroni, po bisedoni për stilin tënë. Me dhuratën kishme shku një duet, po. Në gjashmëri. Ty edhe dhuratës një duet, kishme ju shku. A me ndonë me bo në i kongë Shqip, Annella? Po, pytje. Po, kom plane me Arnë Kosovë edhe me bashkëpunu me do producentë, mi bota kongë, edhe Shqip, po edhe me bashkëpunu me do qytore. Nëse kanë qef ata, unë nuk e di botën qytore, halo, e du me shku me qyrë. Cilën kongë Shqip e kënon kur je... A kime na këndua, një kongë Shqip, tani një kongë të anë në cilin dush. Po kur je, së po thomë, diku tjetër, po kur je në kuzhinë, për shambull. Cilën kongë e këndon më me qef? Shqip. E kam një këmë, në gënë vogër e kënaj që atë kongën. Në datë në ti me ti një zëllë një me, e a e mos duro. Rovena Stetë. A i dini këtë kongën? Po, që shio, po, po. Vazhdo, u, qëfar kongën? Kongë vjetër, vjetër, vjetër. I ka njësa vjetë, po. Në i kongë tjetër prej trejave? 2003-2004. Ose cilë ndo? A, në punë kujtohet, për momentit. Ja, kujtohet. Hajtë, Dafina. Shqipa? Shqip. Që e dëgjon edhe e këthen edhe njëherë prej fillimit, edhe njëherë. Që atë shumë të pëlqen. Hajde.
po sta zëm... Po që me të gjushtë e këtë kujtore. Ajë se s'ka lidhje. Hajtë nëse të kujtore. Hajtë Ledri, Ledri Vula, me që nëse do Ledri Vula, ose da finë nëse... Hajtë. Ledri nëse asë di tekste, dhe dhe ma të një gjarë. Oke, do të nga këndosh tash, sepse jemi në minutat e fundit të kësa interviste, Anela, dhe gjithmon kënaqësi me bisedu bashkë, edhe me nda këtë përvoj të bukur bashkë, edhe me gjithë këtë yllë që e meritokat ngritët sa më lartë. Ti e shumë e re, Anela, guzoj me dvetë për moshën shumë e re, po. Ha, që farë djali që e pytë vajzën për moshën. S'pytët, po. A, më falë, i mos e thuj, e kuptuva. Shumë e re dhe shumë e bukur. Oke. Mos i tregom, mos i tregom. Mos i tregom fare. Se... Atë kongën, apo ja plëtsën qefin Alkjetës ajo, për atë kongën, një referent kongës të ndë. Kongës të eme. Po cila është ma e mira, që ti e kënë gjithë mu me që. Hajde. Kongën të eme. O, qëllën kongës të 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 But I don't like sharing my name. Bravo. Perfekt. Ti do t'i bjesh do një instrumenti, Anela, me që jemi në fund? Me cilin instrument je më te për e lidhur? Ti me ira nëj piano, violin, kitar, qka dim? Saksafon? Pianon aty kur të më kur shkry pong. Pianon që në kom buke dhe të më. Ok, mrapa po shirë. Apo e... Ja, po të më. Po, po, piano, po, po, shirë. Apo, edhe më thonë, ato e kam vetëm kërë në shrujë kanë, dhe marë në të gjithë më me zonë. Pe para mendoj, që ka heqin këmshin poshtë? Ja, knashen. A knashen. Unë e kësha posë e me posë anellën, anellën... E kuptoj, por atje edhe protestojnë. Jashtë edhe protestojnë. Si përqi, po. E kuptoj. E dashur, ne të falenderojmë shumë për respektin që ke treguar për shikusit që e zhuka qërët. Vesh, Anela, mos të rritët me ndja mandi kur i fiton ato gremit e ato oqmimit. Me në adhonë prapi të dërvisë. Me në adhonë prapi të dërvisë neve. Ma jep nana është të plak, ma vënë këtë. Okej, na du të me mojtë kontakti me nanën, po. Gjithësësi. Edhe për qafojë shumë nga studio, nanën dhe të gjithë familjarët që janë kujdesur ka të shumë për ty, kanë bëgë, ja vetëm ka që të bukur, po edhe ka që vajzë të mirë edhe që fletë gjuën Shqipe mirë. Për qafime dhe shumë suksese, Juri. Shumë falimderit, Anel. Falimderit që ishe me ne. Falimderit shumë edhe, hajde në Prishtinë. Verës të presim. Do vi, verë. E, oke, edhe kongën. Shala koroma heket. Heket, heket. Edhe kongën Shqipedojmë, kështë që... Falimderit, Anela, në rupafshim. Për krajnë e shqiptarëve, do të kesh gjithmonë. Me zitë presim. Hajde se kënaqim në këtë intervjist me Anela. Për besë po. Shumë kënaqësi me folë me njerës, kështu që kanë edhe pozitivitet edhe që kanë shumë ambicje edhe që janë gati për tregun, që me thonë, ndërkomtara. Dhe ju e dini ku janë ekskluzivitetet këtu në Mirë Mëngjesi Kosovë. Me qëra fjale, po. Po pra, apo jo? Hajde po shkojmë te kanali 3 e ndjekim edicionin e dytë të lajmeve edhe kthehemi mandej edhe me materialit të tjera. Shumë të tjera. Qëndroni aty.